Ka përfunduar faza e parë e konkurimit për pranimet e nxënësve në shkollën e mesme artistike Tefta Tash Kokoço në qytetin e Korçës për vitin e ri shkollor 2024-2025. Interesi për të ndjekur studimet pranë kësaj shkolle ka qenë i lartë, bën me dije drejtori Ilir Zguri. Ai thotë se do të ketë dhe një fazë tjetër pranimesh për të gjithë ata që interesohen për të regjistruar në këtë shkollë. Në fund muajit korik është bërë procedura konkurimit për klasën e parë dhe për klasën e 10. Nga numri përgjithshëm i konkurimeve rreth 50% e tyre janë regjistruar tashmë. Nuk mbyllet vetëm me një fazë, kjo është specifike që ne lëmë dhe një fazë të dytë konkurimi në fund të muajit gusht. Zguri jep lajmin e mirë se presin të marrin statusin e shkollës artistike. Për të parë duhet ta them që ne kemi aplikuar për fitimin e statusit të shkollës artistike, e cila do t'japë një tjetër fytyrë dhe një tjetër mundësi dhe frymarrje shkollës, sepse lehtësojnë shumë procedurat në financim edhe nga burimet të dyta dhe të treta, si edhe në mënyrën e organizimit e aktivitete bazuar në targat e vetë të shkollës, si edhe për të ndjekur disa politika të stimulimit, disa politika të mbështetjes të veçanta të nxënësve më talentuar dhe nxënësve më në nevojë, të cilët nuk i kanë mundësinë të ndjekin këto aktivitete dhe të jenë pjesë e tyre. Në këtë shkollë të hapur rreth viteve 60 në Korçë, që mban emrin e këngëtares së shuar lirike Tefta Tash Kokoço, ndër vite kanë dalë artistë të mëdhenj që kanë lënë gjurmë në historinë e muzikës shqiptare dhe atë botërore.